Në aktuale juridike, drejta për të regjistruar me logon e Partisë Demokratike në zgjedhjet lokale të 14 majit i takon grupit të Enkelej Dalibeaj. Sipas komisionerit të zgjedhjeve Ilirian Celibashi, vendimarrja për këtë çështje nuk është e KQZ, por kjo e fundit një vetëm dokumentacionin që vjen nga gjykata dhe regjistri kombëtar i partive, aty ku ende rezulton si kryetar Lulzim Basha. Dhe në momentin që do të vijë një kërkesë qoftë edhe për regjistrimin e Partisë Demokratike, do të vlerësojmë legitimitetin e atij që paraqet atë kërkesën. Dhe ky legitimitet është i verifikueshëm nga dokumentacioni që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve merr nga Gjykata e Rrethit Gjyqësor Tiranë, se kush është organi që e përfaqëson një parti politike, se kush është organi apo personi që udhëheq një parti politike, këtë nuk e vendos Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. I pyetur për zgjerimin e votimit dhe numërimit elektronik më 14 maj, Celibashi tregoi objektivin që ka Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Një apo dy bashki më shumë se sa vora, ne mund ta realizojmë votimin elektronik, por gjithsesi ngelet për të parë nëse këtë javë ose maksimum javës tjetër do të marrim një përgjigje të qartë nga qeveria nëse i disponojnë parat për ta financuar këtë projekt. Në mbledhjen e kësaj të enjte, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi me shorë që antari i 7 në KZZ me numër 8 do i takoj Partisë Demokratike, ndërsa në ato me numër çift do i takoj Partisë Socialiste.